Gjimnazi Gjergj-Shpek Mezi ka organizuar me rastin e 7 marsit festës mësuesit dhe 8 marsit festës e gruas aktivitetin e radhës me kërcime, këngë dhe interpretime. Ka qenë drejtoria e shkollës në bashkëpunim me zyrën arsimore dhe qeverisjen vendore, të cilët kanë mundur të mirë organizojnë këtë spektakël. Bëhen 190 nga dita kur gratë u ngritën për të kërkuar të drejtat e tyre për kushte më të mira pune. Dhe ne sot i festojmë në këtë mënyrë, në përmjet një koncerti, apo duke duruar dhe lule. Festa e nënës ka një të veçantë, ka hyrë një histori që festojt duke i duruar qoftë mësuesit apo dhe nënave një lule. Po për nëna, lulja me veçantë është lule mimoza. Kjo për dy arsye. Nga gratë italiane është vendosur lule mimoza për dy arsye. E para ishte lule e sezonit, dhe e dyta, kushtonte më pak, atë që nënat e kanë shumë e rrallë.